Bashkia Fier ndërhyri përpara disa ditësh për përmirësimin e rrugës kryesore të fshatit Çlirim pas kërkesave dhe ankesave të vazhdueshme në televizionin Apollon, por mjetet e ndërmarrjes së shërbimeve publike kanë punuar për nivelimin e segmentit dhe më pas janë larguar pa e shtruar janë shprehur banorët. Kjo rrugë e cila ka dalë prej kohësh jashtë funksionit për shkak të amortizimit dhe mungesës së investimeve për mirëmbajtje dhe rikonstruksion, ka nevojë për rikonstruksion edhe jo për nivelim, kanë thënë banorët e fshatit, të cilët kanë qenë zë i përhershëm për denoncimin e kësaj problematike. Gjithashtu ata janë shprehur se pas shumë premtimeve gjatë fushatave elektorale, më në fund pushteti vendor ktheu syt nga kjo rrugë me rëndësi etike për komunitetin, por me sa duket edhe këtë herë ndërhyrja nuk është serioze. Kush e shtroi? Se shtroi njëri. Ku e ke? Ku i ke jarë e gryn, na ka lënë plurin, na hynë tër pluri brenda. Ja kështu. Mashtrim nga tëra anë ke qenë unë tyja, s'ke garancime për asnjë. Po ku që shtroi rrugën? Ja ti po e shikon, është e shtruar. Keni shpresë të rregullojnë? Shpresë? Jo, ku ke shpresë? Te kush ke shpresë? Asnjë. Po herë, ku i ke bashkin? Erdi bashkia, e beri ja. Ja, ata kanë gënjur, shiko çfarë thon. U shtrua, u bë me kanalizime, ku i ke? Ku i ke? Banorët kërkojnë që punojësit e ndërmarrjes së shërbimeve publike ta përfundojnë plotësisht rregullimin e rrugës dhe mjetet të mos largohen shpejt nga terreni, siç ka ndodhur edhe herë të tjera më parë. Tani ata erdhën këtu, e gërvishën, do vim, than, po se kur, nuk e dim. Ka gjë, ne presim tani. Ka janë 3 ditë kjo punë. 3 ditë ka, 3-4 ditë. Shpresoni se do të rregullohen? Tani ne me shpresa po rrim ne. Banorët e fshatit Çlirim presin që ato të kthehen për të përfunduar punimet dhe për të dhënë zgjidhje përfundimtare për gjendjen e rrugës kryesore të fshatit Çlirim. Kërkesa e tyre është e thjeshtë, puna të mbarojë dhe jo ikje me shpejtësi, sepse është përgjegjësi e pushtetit vendor për ta çuar deri në fund.